Me ndryshimin e temperaturave, numri pacientëve që i drejtohen qendrave shëndetësore dhe urgjencës pediatrike është rritur. Numri vizitave në fakt ka rritje. Mund të shkojmë deri 35 apo dhe 40 vizite në ditë në varësi të ditëve. Virozat tipike të kësaj stine janë infeksionet të rrugëve të sipërme të frymarrjes dhe temperature lartë tek fëmijët. Temperatura shumë të lartë tek fëmijët që shkojnë 39-40 dhe pa asnjë lloj simptomatike tjetër, janë infeksionet rrugëve të sipërme respiratore që janë më të shpeshta, që kanë qenë thuajse gjithë periudhën e verës, ka një rikthim në fakt konjunktiviteve apo është një ndryshje si gripi syrit, që është bërë më evident në këto ditët e fundit, infeksionet rrugëve të poshtme respiratore që dhe ato janë goxha prezente, laringitet shumë për shkak të stinës ku jemi dhe alergjit janë prezente dhe gastroenteritet. Prindërit duhet të tregohen më të kujdesshëm gjatë kësaj periudhe. Kujdesi vetëm duhet të jetë në fakt për temperaturën e lartë, që absolutisht ne e themi, duhet të tregojnë kujdes për sa i përket grumbullimeve në ambiente të mbyllura, ushqyerje që rekomandojmë ne janë pa diskutim gjërat e bërë në shtëpi, gjërat jo të blera jashtë, pra të gatuara vetë, frutat, zerzevatet, dhënia pa diskutim sa më tepër lëngjeve. Kujdes duhet treguar edhe sa i përket veshjes, për shkak se temperaturat luhaten në mënyrë të vazhdueshme.